ma këtu te pjesa më e mirë e vitit, në pjesën më të mirë të qytetit, bashkë me Nitën. Te vanë ndimën? Vejrë ndimën. Erdhëm këtu ndërmaj si çdo vit që po bëhet që disa vite më ro, po duket ju jeni këtu ata që ja keni nisë me shit, sidomos vana nxehta. E keni pru sa di unë, edhe normal e keni jamrin simpatik, e keni edhe këtu shtëpizat ma interesante, kështu që a mundesh më na kallëzu pak kur ja keni nisë? Cëllë e kon viti që ja keni nisë edhe qysh u kon ideja prej ka? Në fakt, verëndimën është ka fillu para që kjo është sezona e 5. Receta është e njëjtë prej fillimit kur kena fillu. Do më thonë prej 5 vitësh është tuj se receta e njëjtë. Vena nuk është komplet vene e pastër. I shtohen fruta, që është portokall, limon, ka kanel, ka karafel. Ti ratë s'po t'i kalzaj. Po mendoj që nëse njeri rënd qëto ka lën ku gja dimrit i ka dyon të mira se edhe pinë që t'i ven asene që i animojnë mi kalu këtu tripat e smundjes po edhe rrim pak në këtoft po edhe kryon imunitet unë e s'kom grip as fto vje që 5 vjet që 5 vjet jo me angazhu me verëndimën edhe mbjen krejt kohën edhe me kënjash Verëndimën funksionon me dy shtëpiza këtë vet, ndërsa shtëpiza tjera janë biznese të tjera, se cila e ka emrin e vet. Vena e cila përdoret për vend të nxehtë, edhe është gati saune, e 95-ës. Është saune, fikst. Hali. Ismaili është Themelusi i bashkë me vetimin, jenë themelus e verëndimër, që tash na e njohën nga dhe krejtë këtë apsirën me verëndimër, është është të? Op, veç kur ja kena një se ka njohë shumë pak, edhe s'kam besu që ko me ullu qëto. Vetëmi që kena besu e në konu në vetimi. Bile, bile, kur jo thej shumë njerës që ko me mëri që kjo dit, a veshën që jeni lujtë. Qa konaj sa? A bullon dhe jo? Jo, mirë, mirë. E, që kaqë.